جودي سحائب فرحنا وسط الورى مطر البشائر صافيا متجددا وروي النفوس سعادة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا ضوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال نريم تكون الله سبحانه وتعالى نشير الله شو بفجامير انتو محمد صلى الله عليه وسلم لشوف تتيضا بتجيط مسلمانة واجد مدينة الله سبحانه وتعالى ما يكومين تنسور استاها Pas e pom dhe ne kalum se Allah subhanahu wa taala ndihmoi Musa alayhi salatu wassalam kundër magjistarëve. Dhe magjistarët u penduan, erën sejdë besuan Allah subhanahu wa taala dhe hin konflikt me Firaunin. Firauni tha se kam ju myt juve dhe më ju prit durt edhe kont nga kundërta. E mi u lidhën trupat e hurmeve për si dënim. Ato të regur se nuk mërzitin ma me ata që ju ndodhë atynve përshkak se e kanë patë të vërtetën dhe se shpërblimi e vërtetje të vërtetër që të ahiretit. Mas se nxarje, Firauni vendosi me e mytë Musën alayhi salatu wassalam edhe të gjithë ata të cilët i besojnë Musës alayhi salatu wassalam. Jo për diçka, por për shkak se rrezikohej pozita e tij. Dhe gjithmonë ata të cilët nuk janë musliman, kur rrezikohet pozita e tyre për muslimanëve, ata vendosin me i myt musliman të gjithë dhe llogaritin se muslimanët janë fajtuar. Edhe Firauni vendosi me i mytë muslimant që me rujtë pushtetin e vetë, me rujtën autoritetin e vetë e me rujtën postin që e kishte. Dhe njerëzit vazhdimisht janë mytë me zvete për me rujtën pozitat, për me rujtë postet, vazhdimisht. Edhe pozitat e njerëzve, postet e tynve, jashtë asaj që gjykohet me Kur'an dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, janë pa vend. Janë pa vend, janë pa drejt. I çdo kush që udhëheq dikë, sa do të jetë ajo udhëheqje e vogël ose e madhe, nëse udhëheq ndryshe me se asaj që ka shtruar Allahu, ka kapur Allahu Kur'an ose pejgamberi sa në hadith, ajo është e pa drejt, është zullum. Nëse na jemi krijuar, na ka krijuar Allahu subhanahu wa taala, na ka qenë libër, na ka qenë Kur'an dhe na ka qenë sunetin e pejgamberit alayhi salatu wassalam, të bjanën li kulli shej, sqarim për çdo gjë, për çdo çështje. Atëra ne nuk jemi të lirë me jetuar na ç'ish duim. As nuk jemi të lirë me vendos na ç'ish duim. Disa çështje më thon halal, disa çështje haram. Të bënë, të nuk bënë, nuk jenë atë lirë. Ato i ka vendosë Allahu subhanahu wa taala. Pra ne jemi të urdhënuar me jetue si pas regullave të cilat Allahu subhanahu wa taala i ka punë Kur'an. Dhe pra ato ne jemi rob të Allahut. Rob njëriu, ja është i Allahu subhanahu wa taala atëre kur jeton si pas regullave që i ka vendosë Allahu. Ti thutë robi Allahut. Dhe kushdo që jeton jo si pas regullave të Allahut, ai automatikisht është robi shejtonit. Edhe nëse parimisht është robi nëj partije, ose është robi nëj shteti, ose robi nëj persona, individi, të mede e vërteta funi është se kjo është robi iblisit. Dhe njerëzit nuk janë ma shumë se dy grupe, ata cilët janë robi të Allahut dhe ata cilët janë robi të iblisit. Çdo kush që jeton, punon, beson, edhe fletë që shka thonë Allah në Kur'an dhe pejgamberi a.s. në hadith, aja është robi Allahot. E gjithë kur që të delë për kësajna, që ka të dujnë tjena i mo, aja është robi iblisit, robi shejtonit. Aleikum selam, rahmatullah. Pra dhe, është mirë
këtë çështje me mujt men gjithë secili musliman. Dhe gjoni, njerëzit janë dy grupe, robët e Allahut edhe robët e shejtonit. Robët e Allahut subhanu tala janë të gjithë ata të cilët jetojnë si pas asaj që ka caktuar Allahu. Edhe çdo kush që nuk jeton si pas kësaj që ka caktuar Allahu është rob i iblisit automatikisht, edhe nëse i ndrojnë emnat. Për shembull, se nuk ka nevoj, vllaznit me vetë vazhdimisht, a është komunizmi kufër, a është socializmi kufër, a është demokracia kufër, a është me punu këto kufër, a është ja kufër, nuk ka nevoj me bo këtë pytje. Vetëm një qështje do të me ditë, nëse është si pas regullove që ka vendosë Allah, i robi Allahot, nëse nuk është si pas në regullove, i robi iblisit. Ma emërtimet nuk qënë pesh, ma. E rëndësishme është, a je në regullat të sile të ka vendosë Allah, apo nuk je në regullat të sile të ka vendosë Allah. Qikash? Ja që kjo është me partime, temeli islame, ja kjo ka sënimi një muslimanëve, qka dojnë tjenë ato, kush dojnë tjenë? Nësë qështet janë vetëm dy, ata që jesin si pas kronën të sunetit, ropë të Allahot. Ata cilët nuk jesin si pas kronën të sunetit, ropë të iblisit. Qështë dojnë tjenë ata, kushë dojnë tjenë ata, qështë do emën që i vendosën ata vetës, qështë do që paracinë para njerëzve, edhe qështja mirët veshme që kaqë. Robërit e Allahot, subhanu ta'ala, ata që punojnë që kërë e thonë Allahot, dhe ropë të shejtonit, ata cilët nuk punojnë që ka thonë Allahu. Këte themi se njerëzit ka mundësi se aspektin e parë jenë ropë për shumët njerëzve, a më funi është ropë i shejtonit. Ose dikush është ropë i pasunis, a më fund delë se është ropë i shejtonit. Ose gjithë se cili që i ka arsye të veta. Për to ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadith, atëre ku ka vizatua shokëve të vetë disa viza, edhe një vi gjonë atrashe drejt në zalë. Kje qështja duke të thjeshtë edhe qështu është të thjeshtë. Se feja islame është feja thjeshtë me kuptue. Se Allah ka bo këtë fej për gjithë se cili njëri që ka logikë këtë feja kuptar. Dhe kja fej nuk ka shumë filozofi me thonë se këto mund me kuptu vetëm ata cilët i kanë 20 vjetë shkolla, 30 vjeta, ata cilët kanë shkuna për kushet ndryshme, ata ja, këtë Kur'an, gjithë se cili njerë që është tamam me men, nuk është një qmendur, sa që është një qmendur s'ko logika, nuk ngarkuot, gjithë se cili, sa do tjetë nivelli tina, këtë Kur'an e mërvesh. E këtë fejë, din. Të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte duke ecë, ishte duke nejtë me shukët e vetë. Duke nejtë me shukët e vetë, ka bo një vi drejtë, ma të gjonë dhe ma të gotë. Onëve kësaj vije në djathë edhe onëve kësaj vije në shmajtë, i ka bo disa viza tjera, ma të shkurtë dhe ma të hulla. Ju ka thonë shukëve, dë vetë, radiallahu anhum, a di një shkajnë këtu, përshkaj këmë vizatu qëtu, nuk e dim. Se përkesh disa vijes drejtë, ka thonë pejgamberi a.s. që kjo është feja islame, rruga drejtë. Në kryet kësaj rrugë është Kur'ani edhe suneti i pejgamberit alayhi salatu wasalam. Se për këtë vizave në shmajt edhe në gjatë, këto janë rrugizat e shejtanëve, ose këto janë rrugizat e shejtanit, gjithsesi në rrugë është kanë shejtani si i thirr, hajdini këtu se është kjo më e mirë, hajdini këtu rrugë se është kjo më e mirë. Nëse vjet përfundimi i çështjeve është kështu, pejgamberi sa më ka bënë vi trosh mes disa viza onve, aj që është që të vizën e drejtë, është një stjamë. Këto qërat, qëka të dojnë t'jenë, cilën do që është për këtën e tjerave, aj është kafir, nuk është musliman. Edhe zgjida metët më në krytë, se rrugë, është libri Allah dhe suneti pejgamberit a.s. Në rrugët e tjera, jënë shejtanët, edhe jënë rrugicat shejtanëve, edhe pse në dënjere këto rrugicat shejtanëve, ka mundësi me morë fjallë për Kur'anit, ose fjallë për hadithet pejgamberit a.s. Ata ka mundësi, se ata i shfrytëzojnë për interesa për veti, me i mashtrua disa muslimanë se në gjashme. Ta Firauni kura ka rrezikua pozita vetë, edhe Musa a.s. fitoj para magjistarëve, se Musa a.s. ishte me mërkulli, prej Allahut i ndihmu, prej Allahut subhanu ta'ala, dhe magjistarët veç asaj u këthyni e besun Musën, a.s. dhe besun Allahut subhanu ta'ala, Firauni pruni vendim me i mytë të gjithë.
pruni vendim me i mytë të gjithë. A në fillim pa të pruë vendim me i mytë vetëm fmitë që ka lindi për vënës të ejda, po? Masë në pruni vendim me i mytë dhe qdo gruë cila është periudën është atë zanisë, që do me lindë fmi, mësë me pritë të retlinë, po ti myshme. A dhe kërkosh nuk i thështë të firaunit kriminel. Musa alesë a dhësa me ka mytë një njeri gabim, pa hire, a ka mytë të ndohë të një mua, aty për në sejrit, edhe i ka thonë Musa së faalte, faalte ke leti, faalte ke vante minel kafirin. Ti shak i bo ki mytë njerin, ti qafir, po ti së njerën e ki mytë me. Sa gratë e muslimanve i ki mytë, sa fmitë muslimanve i ki mytë. Pastaj firauni ka vendos me, ka pru vendime e mytë Musën, alesë a dhësa, pastaj ka pru vendimin e përgjithshëm me i mytë të gjithë ata të cilët i besuen Musës alehi sallatu wassalam. Edhe apete, nuk kam thonë se Firauni është terrorist, ja Firauni kriminal, po i ka Musa alehi sallatu wassalam fojët. Masi që vendosi Firauni vetë edhe ushtria tina, me i mytë Musën alehi sallatu wassalam edhe gjithë ata të cilët i besuen, për shkak se fitoj Musa alehi sallatu wassalam me mdi mes prej Allah subhanahu wa ta'ala, dhe magjistarë të pëndune i besu në Allah subhanu tala, tha Allah subhanu tala në Kur'an, wa leqad euhajna ila Musa, na i kemi shpal, vahi, pe qëllit i kemi mësu Musës a.s. An esri bi ibadi, që të hec del pe Egyptit me muslimant, fëdrib le hum tariqan fil bahr, edhe me unisen ka deti, La të khaf, e mësmutut, dërëken se po i zen, Firauni, wa la të khësha, asë mësmë pas, nëj shtres, a nëj penges, a nëj problem, se nuk e në rrugën e drejtë. Fe atbahun Firaun, Firauni ju ka pikë për mas, Musës a muslimanve, bi gjunudi hi, me bashkë me ushtrijën e vetë. Fe gëshi e hum, me në lijemmi me gëshi e hum, dhe muslimant i kanë hezë disa, i pas kanë pasë disa vështërsi, diri sa, kanë rrjetë të deti. O adalle Firaunu ka u me hua ma heda, Firauni poblën e vetë e ka hupë, nuk e ka udhëzue, a e ka quë ka shkatrimi. Ja, Beni Israel, thëtë Allah, o, Beni Israel, kad enxajnakum min aduvekum, unë e kom pështu ju e për Firaunet, wa wa'adnakum janib at-turi al-ayman edhe kum premtuar dhe venet mira me jetue wa nazzalna aleikum al-manna was-salwa edhe kum qua ushqime të ndryshme kulum min tayyibati ma razaqnakum hani prej të mirave që kum furnizuar wa la tatghaw fihi e mos bani harame fiyhilla aleikum ghadabi se nëse bani harame unë i dhnuna me juve wa man yahlil aleihi ghadabi faqad hawa e ma ata që i dhënohën, a thëtë Allah, unë e ata është i në gjëhenem. Wa inni le gëfarun li men tëbe, wa amene, wa amile salihan, thumme tëda. Edhe unë e thëtë Allah, subhanu ta'ala, ja pra, unë jam i më shirë shumë, për ato, i cili pënduhet, e punon pun të mira, edhe që ndron, në sunitin e pejgamberit, aleyhi salatu wa salam. Këto e në jetët të cilat do të komentoj me lene Allah subhanu tala kjo ishte përkëthimi a jetëve. Masë që Firauni vendosi me i mytë muslimant, Allah subhanu tala i ka quë vahë Musës a.s. ikë për Egjipti. Shpërngullu, largohu për atyjit. Dhe ka qenë sëneti për gamerve me u shpërngull me ikë për veneve të veta në të cilat kanë lindë. Ka qenë sunet i pejgamberve, me u shpërngull me ik pe zorit, pe veneve të veta, venen të cilat kanë linë. Por këte kur ka ardhë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pejgamber kur është bo, e ka ardhë Gjibrili, në shpedhen hera, e masanene au tutë pejgamberi asam shumë pe Gjibrilit, e pe aset që ka ndodhë, hera parë e shpallës, kontakti me melek, është këtë shpia vetë të gruja vetë Khatijgja, e Khatijgja gruja pejgamberit të lesë të sëme ka pasë një minqë, i cilë e ka pasë e më në vërë, ka e më një Neufel, ka qenë djetar i kryshterve, ose me thonë, e ka njoftën i njilin
mirë. Nësë me thonë djetarë i kryshterve, me logarit dikur se kë ka qenë kafir, përshkak se kë ka qenë musliman. Por se kemë për qëllim me thonë se kë e ka njoft i njilin, një Kur'anin. Edhe mas i ka vdik kë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, me ka falë gjenozën, edhe ka bërë dua për te, edhe kë, çdo kush që e ka besu Isën alajhi wasallam, edhe ka punuar me injil, dere se ka unë Muhammed alajhi wasallam, ajo është musliman. Për të ka thonë Allah në Kur'anin, në ledhine amenu, والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون جدكوش يتسلي اكابسوا اللهم برسمه محمد عليه الصلاة والسلام اكابسوا موسى التفرات اكابسوا إيسى الإنجيل ذا جيسى سلين بيغامر شاكم يشونا كوش اكابسوا أتنا بيغامر وشاكم شونا أتين مسلمان Ata kanë me hinë në gjennet. E kur vjenë Muhammedi s.a.s. ma binë poshtë të gjitha. Edhe librat edhe pegamert me punu me ta, vetëm metët me punu që shka thonë Kur'ani, edhe Muhammedi s.a.s. Kjo vëra ka bërë Neufel, e ka njoftë i njilin, mirë, ka qenë djetar i njilit. Edhe ka njoftë thonjët e Isis a.s. Kur ka përmenë pegamert asam të fjallë Khatijës, Khatija ka thonë që këmë të vetëme, këta është ka edhe një njëgjili. Ta kanë zonë se shka dhe më thonë kjo punë. Kanë shkua bashkë me pegamerin sallallare sëllem, dhe ora kanë një Neufel, dhe ka spegu pegamerin sallallare sëllem atë që kanë dohë, dhe ora kanë një Neufel, dhe ka thonë, vëllohi kjo, që kjo mela që që ka zbrit tyje, që kjo që pas ka zbrit tyje, që kjo i ka zbrit edhe Musës a.s. Thonë kjo të regonë se kjo është pegamer, që aje që i ka ardhë Musës, Kushe ka prun shpallën Musës? Gjebrili. Kushe ka prun shpallën Isës? Ale zësëm Gjebrili, që kjo të pas ka ardhë dhe tyje, dhe më thonë, edhe ti e pejgamber, si kur që i në kona ta. Ja, lejt, dhe të medet për mua. Ka thënurë, kam në nëfër. Më konë të isha konë gjallë në kohën, kur kanë me të përzonë veni jatë prej Mekës, të kisha një mua dhe të isha arë mas teje. Pejgamber Ka thënë po, se nuk ka pejgamber që ka shua Allah subhanu ta'ala vetë se popli vetë e kanë përzonë. Dhe këtu ka disa qështje të rëndësishme me ispjegue, për të cilave, insha Allah, kanë në posë dobi muslimantë. Qështja parë se disa njerës janë të umunua me shqit patriotizëm në përmjet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E vërtet është se pejgamberi alajhi wasallam e ka dasht Mekën. A ka dasht? E dikush është u mënua me bo këto si sunet është me dasht Arabinë Saudite. Që aty ka sunon a i mriti. E nuk është kështu. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam u mërzit për Mekën. Edhe ka përmen Mekën mas i ka shku në Medine. Edhe ka pas mall për mu kthyja pet në Mekë. Edhe tjera, ta është disa në thujza, të shqit patriot, me thonë se edhe na e dojmë venin tonë, edhe na e dojmë kufitë të tonë, edhe na e imë komptar, ato, se kjo është prej fejës, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka dasht venin, e ka dasht Arabinë Saudite. Kjo nuk është e vërtetë, kjo nuk është kështu. Njeri është i kriju me dasht venin cilin ka lindë, që ati ku rritë, E do në venjeve që t'i kurit, po kjo nuk do më thonë se me i dosht kufit e venit. Atëre nëse mujnë muslimant me izgjënu kufit, atë të më bo kitë botën të vetën. Tash nuk jenë muslimant kufizu me një shtetë, jam e një krahin, jam e një venë, mas të anenas, nuk bërë mu interesu muslimant për këtë mund. Dhe kjo është prej metodave që fort kanë mri me shtitë e muslimant. Edhe i shëf një muslimant, e të kretë jenë muslimant, edhe ka Arabian për shembull 500 milion gati, ata i kanë 50 shtete. Dhe gjithë se cili kujdeset veç për venin e vetë, kjo nuk është e muslimanve. Na, për shembull, kujdesmi veç për Gjilan, a kallët vitinja, a s'kallës në intereson neve kjo, se ne akim venin tunë, ju interesoni për t'juve, se ju interesoni për tjetërën, dhe kjo nuk është punë e muslimanve. Por, se muslimanet interesuar për krejt musliman t'ka janë, a je do njeri venin ku alin që aty katunin për shembull, Ja se qytetin, jo se që aty ku rrit, e që aty ku lind, mirë po kjo nuk do më thonë, se me i përkufizua muslimant, se ata du të me dasht, veç një vend caktum, e venin tjetër muslimantve s'du të me dasht.
E kjo nuk është shumë muslimanëve. Për shembull, në Siri nëse vritet musliman, muslimanët e Jordanit janë mirë, të çakon na mirë jena, Jordani s'ka problem. Ata në Siri në të mytën, s'ka. Nëse në vend tjetër në Jemen vritet musliman, ata në Saudi janë mirë, ali shodon në të vritën ata, na i mirë shtetin tonë mirë. Nëse ne jemi këtu, musliman në Maqedoni vritën, mytën, ndoshtë, na jena mirë këtu. Nëse ata në Shqipni janë mirë, na mytëmi, ndoshtë, kjo nuk është këtu. Nuk është punë muslimanëve kjo. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë muslimanët janë si një trup i vetëm. Sikur një trup më konë. Nëse një organ, një pjesë e trupit ka në kjesa, krejt trupin nuk është rahat. Qështu duhet më konë muslimanët? E këta, pejgamberi a.s. qështja e parë, ishte qështja e hijretit, qështja e shpërngulljes, se Allah subhanu tala e ka shpërngull pejgamberi a.s. pe Mekke, e Musën a.s. pe Egjipti dhe pejgamberi të tjerë të gjithë. Dhe këtu ka disa arsye. Një prej arsyeve se njeri jo adon venin e vetë që aty ku është lindë dhe Allah subhanu wa ta'la sprovon me lonë që ato që e donë për hirtë Allah subhanu wa ta'la. Në për natyrshmëri se njeri jo është me dasht venin ku është lindë e ku rritë që aty ka hetë se ka është zhvilluë e Allah subhanu wa ta'la bashkë ato që e donë ly për e njerët me lëshuë. I ka e në gjendje me lonë këto për Allah subhanu wa ta'la. Që është dhe adit njeri gjithashtu e ka dëshiren për pasuni dhe Allah subhanu wa ta'la në disa rase lip prej njerit mu largu për pasunijës për hirtë Allah subhanu wa ta'la njerit ka dëshiren për fmite vetë, për familjen e vetë dhe njerit Allah lip mu largu për atyre për hirtë Allah subhanu wa ta'la e njerit ka dëshiren për vetën e vetë mirë po që Allah subhanu wa ta'la ka njerit lip për muslimanve dhe vetët e jetët e vetë a me dhonë për hirtë Allah subhanu wa ta'la atyre është mësimet se njerit Për hirtë a Allah subhanu wa ta'la, nëse kërkohet më largu për e venit vetë, du të më largue. Nëse kërkohet më rëdhon pasunin, ose më largu për sanat, më largue. Nëse kërkohet për këtë fejë, për Allah subhanu wa ta'la, dhe fmitë e familje, edhe për atër në të mundohë se me dhonë atë afishe bilillah, edhe nëse fundit, edhe nëse vetet e tona, e shmyrtat e tona, trupat e tonë, kërkohen për më mbrojt fejën e Allah subhanu wa ta'la, dhe sunetin e pejgamberit i dhonë për Allah subhanu tala dhe qështu spjegohet nuk ka besua kërkush për juve dhere sa më stadon Allah në pejamere sa më shumë se gjithë gjithë tjetër. Kja është kuptimi haditit. Pejamere alësa më gafa nuk ka besua kërkush për juve dhere sa Allah në pejamere sa më stadon më shumë se gjithë gjithë gjithë. Thamë të gjithë gjithë qka je për Allah, më shumë të ka vlerë të ti për parësi fjallë Allah dhe fjallë e pejamirit dhe lejtë sajtë usë. Ta shë Allah subhanu tala ornën Musën me ikë për Egjipti. E ta që fartë nuk lonë rahat, se rëzikohet që ishtja atë të nëve, atëre, të të Allah i kimi shpalë Musën sa lejtë sajtë usë ramë, me i kapë kërej të robrit muslimant, që i besojnë Allah subhanu tala edhe me hesë me shkua ka deti. Po më shku ka deti njeri mytët në deti më shkuet. Qish më shku tjerë në deti, na? Kur shku më të deti, shë e me bo mo? Por se, kur të rëmonë Allah subhanu tala në deti të më shkuet. Mo mytë, mo mytë. A kiti zgjidhja s'kin me në të tua, e që është tjetër. Zgjidhja vjen prej Allah subhanu tala. Thatë Allah subhanu tala ordnu Musën se Firaunit dorë me mytë kretë, i tha Musën sa reza mëri muslimante dhe hes nisu ka deti. Edhe më su tutni, se s'ka më ju zonë Firauni, nuk ka më sunu e Firauni më juve, asë nuk kini me humbe një. Ka hec Musa a.s. me muslimant, fe e të bahu më Firaun, më Firauni ju ka pikë për mrapa. Mirë po jo Firauni vetë, po Firauni me ushtrijën e vetë. Të shë Firauni, a është kafir, a është musliman? Kafir. E ushtria Firaunit e në qëfare në musliman? Pse e më në më konë qëfire këta? Ato në është e falën? Ka mujtë dikush për ushtirë Firaunit me falë? Ose dikush për ushtirë Firaunit me agjeruë? Ose dikush për ushtirë Firaunit me besu musën? A s'ka mujta? Ka mujtë. Por është dispozita i pëtë si pas temeleve. Ata cilët janë me Firaunit një në qëfarë, ata cilët janë me Musin e musliman. Edhe nëse ata cilët janë me Firaunin, nëse kanë ndë një vepër të islamit, ose të imanit, ata nuk janë musliman. Pejgamberi a.s. kur ka ikë prej Mekës Medine, në Mekë kanë me disa musliman.
تسلل تكان بسوا الله الله فيغامير عليه الصلاة والسلام بس كان بو هجرات سه يو كان ذين باسونية مليون دا شبيات سه سنو نشبرغول بي ميكي سه بنا يمورين شبيات شو فورت كور اش بو لفتة بدرت ون چوه مشرك بي ميكي مدار من لفتوه من مبروت ابو سفيانين edhe trektien që kishte, edhe kanë marrë këtë burrat e Mekës, shaukon, paqare me dalë luft, kundër Muhammedi s.a.s. edhe kanë marrë edhe këta muslimantë të cilët i kanë pasbesua për para Muhammedi s.a.s. edhe Allah subhanu ta'ala. I kanë marrë me zërë, edhe kanë qiten luftën e Bedrit, kur kanë dalë luftën e Bedrit, disa për tyrve i kanë mytë muslimantë. A këta i kanë një për para, si kur na që të qemi muslimantë, atë të të më shpëngullen, në shpëngull me gjysa jetë në këtu, mas një kohë që farë t'ju marrën edhe juve me zërë këndrë neve, kur t'ini me luftu me neve, na e mysmi juve, disa për juve, kur i mytën disa, edhe i parë masën e gjenozët të thanë, katër në ikhuanena, i pasmi mytë vlasnit e tanë. Disa tjerë thë adjona, nuk i kine vlasnit ta, se me pas pas vlasnit ta si shëndarë me luftu këndrë neve. Me pas pas në këta vlasni, këta ishën shpërgull barabar me neve, atër këmi shpërgull na, edhe shëndona ishë një muë neve kundra atyrve, e jo atyrve me një muë kundra neve. Jo i kene vlasni, jo si kene jo kanë bo kufër, jo s'kanë bo kufër, jo nështë e është nësë shtosht, që është e është ngritë e pegamiri sallallare sallem. Masë të dhe në Allahu Subhanu Tala ka zbit një ajet në Kur'an, tha Allahu Subhanu Tala, inë në ledhine të vëfakum ul meut, ata të cilët i ka zonë vdekja, dhalimi në fusihim, që i kanë bo zullum vetës tënve, kur kanë ardhë me loqët me amon shpyrtët, i kanë thonë, fima këntum, ka hini konju, ka cëla onë? A ka ushtria Muhammedi sëllëdhësem, a ka ushtria Ebu Gjehlit? Kallu ku në mustadafin, ata thënë përna kanë qitë me zërë. Kallu, tha Allah subhanu tala, e olem tekur ardullahi wasja, a su konë tukë, Allah të gjonë, fe të haqru fia e me bëjgjret me iken, dhe këta njerëz, Allah subhanu tala i ka logarit, i ka qutë në Koran mushrikin, që farë. Edhe pse këta kanë besua Allah në Mekke, edhe kanë besua pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, por luftën e Bedrit kanë dalë ka ushtria e Ebu Gjehlit, ata nuk janë musliman. Edhe çdo kush për njerëzve që radhitet në ushtritë e kufrit, përveç ushtrisë së Allah subhanahu wa taala është kafir. Edhe nëse agjeron, edhe nëse falet, edhe nëse shkon haxh, edhe nëse shkon në zakat, edhe nëse shkon do që bën prej punëve ky, nëse ka hijë te ushtria e faraonit, ky nuk është musliman. Fedbaun Firaun, ju ka pikë Firaun i Musës, alesan për mrapa, me gjnu dihje dhe ushtrien e vetë, të gëshje hum në ljëmmi, me gëshje hum dhe kanë duhë dhe ato qështje të sëllet kanë duhë. Kanë hecë Musa alesan sa me muslimant për para, Firaun i me ushtrien e vetë për mrapa, të ecë mas tërve, dere kanë mërije të deti. Kur kanë mërije të deti, muslimant e kanë pas detin këtë onë, Firaoni me ushtrin e vetë të afruhe. O adalle Firaoni në kaumehu e ma heda, dhe të Allah, Firaoni e ka quen humbje poplën e vetë, e nuk e ka udhëzue. Në thonë, Firaoni, e cili nuk e pranon të për gjukatës fjallën e Allah, edhe pegamerin e Allah, subhanu tala, kjo e ka quen humbje poplën e vetë, e nuk e ka udhëzue. Kër kanë shkua të deti, musliman, disa prej musliman dhe jenë dëshpru. Edhe ka thonë Musës a lesa alesa dhe samë në zunën. Ti ke premtu se Allah subhanu tala ka më në ndihmua, ke premtu se e pegamere Allah subhanu tala, ke premtu se Allah o ndihman robre të vetë, që e tash në kemi ardhë, kemi besua tyje, kemi ardhë të deti, më hi në deti vdesmi, mos më hi në deti në mytë firauni, në gjithës e si dhe nonë, jemi të mytëm. Por se, Allah subhanu tala i sprovon muslimanet, ama përfundimi i takon ati cilë është i demat shumë. Në këto situata, këto e thonë shumë shtira, Allah subhanu tala e ka urdhnu Musën a.s. me imshue detit me shtogë, me qëtë shkupin e vetë që e monte, e që kemi përmejnë pe filimit, se Musa a.s. e ka bëjt shkupin, e ka lëshua në tukë e u bëjt gjarëpën, e ka sfidu, i ka sfidu magjistarët e ka prisht magjinet gjithve, e Musa a.s. ka kru me të pundryshme, e ka fol me Allah subhanu tala për kërë shtog, edhe në funksion tjetër Allah ja qënë Musës a.s. i më shonë detit, deti hapët një rrugë. Nisa komentator kanë thonë, rruga është hapë, po ka metë pak ujë poshtë. Në thonë, jësë i fundos njerëzit,
بورس كان بورس نساف بنجيسا فغشيهم من اليم ما غشيهم كان بورس نساف ورترسية مسلمان كل كهية نبرون وكان بورس باش ما هي تبسي سا يريو دوت بورس ورترسية نجيتا بون تسيلا تكري بريتا الله سبحانه وتعالى كهية موسى عليه الصلاة والسلام ذا ديتي وندو ديون رنج شنو se deti i nështruat Allah subhanahu wa ta'ala, i bën ibadet. E nuk ka krijes që nuk i bën ibadet Allah subhanahu wa ta'ala, përveç disa njerës dhe disa e gjim. Ka nërë disa transmitime, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thonë nuk ka ditë që zbarë dili, që del dili, lutë Allah subhanahu wa ta'ala, thotë, o, zot, am lejon të bije me njerëzit e ti dje kejtë i shkrumoj. Ti i ke kriju ata, ti i furnizon ata, ti au gjithon të mirat atyre, ata adhërojnë dikën tjetër nuk binë sejsh dhe ty. Nuk ka ditë që zbarë dita që nuk kanë kohët detit a Allah subhanu tala, o zota më lejon ti mysta njërës kret, me i fundos, ti i ke kriju ata, ti i furnizon ata, ti au gjithon gjithat të mirat atyre, ata të ofendojnë tyje, nuk besojnë tyje, e i besojnë dikën tjetër vërë që Allah subhanu tala. Dhe deti i respektan urnat a Allah subhanu tala. Qështi e pa Allah subhanu tala urnat, Allah aje respektan. Dhe për Allah subhanu tala me aftan me thonë kun fe e kun, në të batë që shtu batë. Allah subhanu tala ka thonë detit më do në dy pjesë, e me hecë Musa a.s. më do. Musa a.s. ka hecë, ka hia, e Firauni po pritë të qoshi të breki i detit, për këshirë Musa a.s. shka të bo kja, kja në gjarë, shtu ndodhë shka shumë e arzakon shme, me hia mas atine që shme hia, si sigurim mos me hia, kështë e qëfë mi mytë, e poplë i thëjtë Firaunit, pa ti ake thonë se jam zatune, hinë, shë për tutësh. E Firauni ka hije me kretë ushtrijën e vetë, edhe Allah subhanu tala e ka leju me hinë Firaunin, deri ka një pjesë e felët detit, e masi ka hije Firauni me kretë ushtrijën e vetë, Allah subhanu tala ka urnua detin me umshel, edhe me mytë Firauni me kretë ata cilët i nivojnë Firaunit. Në mesin e tënve nëse ka pas me një musliman që ju fal, a i ka hi, ka shku me Firaunin. Dhe gjithë kush që der ka una që farve, e kundër muslimanve, edhe nësë është që falit, edhe nësë është në e farë punë të mira, vetë prezence ati me trupin e vetë, ka ona aty me cilët nuk janë musliman, i jebë me kuptu muslimanve, se ata janë kufër, edhe nuk janë prej vlaznive tonë. Dhe Allah subhanu tala e bytë Firaunin me ushtrinë e vetë, dhe alen Musës alisa me muslimanve me trashëgua kret atë që e kishin pasun posedim Firauni dhe ushtria e Firaunit. Dhe këto Allah subhanu tala ja përmen dhe në Israelve kër e bjen Kur'an. Se të mirat Allah subhanu tala që ka bo njerëzve o a përmen njerëzve me kalëzru se ne e kemi ndimua për para nëse boni musliman ndimuin me aqtash por mësë boni për atinve të cilet e muhujnë Allah subhanu tala ja bëni Israel. Thotë Allah o bëni Israel. Qad anjaynakum min aduwikum. Jukum shpëtuo në juve prej armikut juve. Wa wa'adnakum janib at-tur al-ayman. Edhe jukum premtuo vene të mira, me jetuën ato vene jukum qumë me jetuë. Wa anzalna alaykum al-manna was-salwa. Edhe jukum dhon furnizime të mira, ushqime me hongra me pije pe llojeve të ndryshme. Kulu min at-tayyibati ma razaqnakum hani prej halalëve që jukum furnizuar. Kullumin e tajjibati ma rëzakunakum, hani ate që Allah subhanu tala ka bo halal. Walla të të gaufihi e mos e të proni. Mos e të proni, kanë dhonë komentator disa komente. Hani në ato që është halal e mos e të proni. Mos e të proni në një, kanë dhonë mos e të proni me quë këtë. Që të kanë dhonë Allah subhanu tala pasuni, amo me shpërzuë palidhe me quë këtë. Me quë më bo ma straf, me argjue, është haram, nuk bon. Allah subhanu tala ka thonë Koran nuk i don, ata të cilët shpenzojnë palidhe tepër, bojnë haram. Thonë edhe pse aja është halal, me shpenzueveq, me bo ma straf, është haram, nuk bon. Qështja dytë, hani për asaj që është halal e mos e të proni, falenderon e Allah subhanu tala për qëta që e fka quaj. Qëta që hani e qëta që e pini, thuni elhamdulillah. Që është ja tretë hani për asaj që është halal dhe mos e të proni, mos shkoni në haram, mjaftoni me atë që ka bo halal Allah subhanu tala. Dhe që është ja katër, kulumin e tajjibati më rëzëknekum,
هاني بي اساي چي مي بوان حلالنا ولا تطغوا فيه امسي مهانيت ميرات الله سبحانه وتعالى مسي پربوزيت ميرات الله فيحل عليكم غضبي سنسى شكونين حرام نسى هني بون وتخشيا اترى لي ابوات فتوة يذني من الله سبحانه وتعالى ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى ما تسلين يذنونا صلى الله سبحانه وتعالى فقد هوى أتكم اشتيا جهنم ما تسلين يذنونا الله سبحانه وتعالى أتشتيا جهنم موس برد ديكوش مي بو حرامت موس مبسو الله موس مكريو بلقيمت أكم هي جنت موس بريتو أي ما تسلين اشتيذنو الله أتكم اشتيا زيان وإني لغفار لمن تاب بورسه الله سبحانه وتعالى فال شوم atë për atë që pendohet. Wa amela salihat, edhe punon pun të mira, thumme teda, pastaj qëndron në fe deri sa të vdes. Dhe këto janë tri çështje më rëndësi. Më pendua, më punua pun të mira, edhe më qëndrua në fe deri sa të vdesh. Se ai i cili pendohet e nuk punon pun të mira, e Zoti më pendua në Allah, a mos punon pun të mira, nuk i pranohet. A i cili pendohet e punon pun të mira për një kohë, tani masa ne i lën, as atina nuk i pranohet. I pranohet vetëm atina i cili pendohet sincerisht për gjënot, pasta i punon pun të mira dere sa t'i vjene gjeli, dere sa t'i vjene vdekja. Për to ka thonë Allah në Kur'an, wa abud rabbeke, hatta je e t'i e ke lëkin, Allah subhanu ta'la adhërone, dere sa t'i vjene vdekja. Ne lusim Allah subhanu ta'la që t'na i falë gjënot që kemi bo, et në mënson me punu pun të mira, et në mënson me qëndru këtë fe, dere sa shpyrta tjenë në trupat e tonë, o kulli kulli hadha, fa stagfiru Allah li u lekum, fa stagfiru hu li kulli dhenbin, inna hu hu lgafur.